Ministre e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastirliu nga Vlora deklaroi se përfuqizohen spitalet rajonale në kuadër të strategjisë së Vjesh Dimrit për përballimin e epidemisë së COVID-19. Kemi marrë vendimin që përpos strukturave të dedikuara të rasteve që trajtojmë COVID-19 në Tiranë, gjithashtu të kemi disa skenar të gatshëm që të mundet pra të trajtojmë edhe në spitalet rajonale pacientë të prekur me COVID. Në të gjithë planin tonë për përfshirjen e spitaleve rajonale, sigurisht duke rritur kapacitetet e këtyre spitaleve për të mundësuar një trajtim sa më efikas, por edhe një trajtim cilësor për pacientët të prekur nga COVID-19, kemi mundësuar fuqizimin e këtyre spitaleve, qoftë përsa i përket pavioneve të dedikuara me të gjithë linjat e oksigjenit, pra gazrave mjekësor, fuqizimit përsa i përket pajisjeve që duhet, po gjithashtu edhe trajnimit vazhdueshëm për mjekët dhe infermierat. Këtë deklaratë ministrja Manastirliu e bëri nga Poliklinika e Vlorës, ku pa nga afër shërbimin për trajtimin e pacientëve kronik. Në ditën botërore të diabetit, Manastirliu tha se janë 78.000 qytetarë që përfitojnë barnat e diabetit falas, të financuara 100% nga shteti. Aktualisht janë 78.000 qytetarë që përfitojnë barnat e diabetit falas. Për herë të parë në vitin 2018, u rimbursuan fishat e diabetit falas për fëmijët dhe tashmë rimbursohen falas deri në moshën 25 vjeç. Vetëm gjatë këtij viti deri më tani janë rimbursuar 408.304 fisha diabeti falas për fëmijë dhe të rinjt 0 deri në 25 vjeç. Shteti financon $20 milion në vit për rimbursimin e barnave falas për diabetikët.